adrus të basketbolit, kudo qeni këto qaste, po e thëm Kosovë, Evropa, po Amerikë, kudo në ruzullin toksor, mirë se u këthyet në pjesën e 2, Trepqa, Prishtina, finalja e Kupës e Kosovës, El Clasico, në finalin e Kupës e Kosovës, 38-35, pjesa e parë, është kjo viti 2-3 që këto 2 skuadra pondeshën në finale edicionin e kaluar, në përballjen e tyre të tretë vitin e kaluar, Trepqa ishte ajo e cila triumfoi 2 herë të para, 2005 dhe 2010 kishte triumfuar Prishtina. Edhe si vjet ja ku janë përsëri, duke u ndeshur një pjesë e parë fantastike, 22-15 çereku i parë për Trepqën, 26-16 për Prishtinën. Pati e përsi prej 9 pikëve maksimale, Trepqa më pas Prishtina me një seri për 11-0, arriti që të kalon në e përsi për herë të parë, 26-24, para se Trepqa të përgjigjej. Një është interesant të themi se rezultati e përsia në fakt ka ndruar anë 8 herë gjatë pjesës së parë, ndërsa saj përket lojtarve më të mirë, të themi se të Trepqa në stilin e MVP-s të edicioneve 2022 dhe 2023 luajti kusht tjetër veçse Drilon Hajrizi, i dhënë këto finale Driloni me vërtet edhe si vjet. Drilon Hajrizi, më i miri te Trepqa me 12 pik, 4 kërcime, 1 asistim dhe 1 top të vjedhur, 1 treshe e Drilonit, është kjo ajo treshja nga 3 tentime. Luftoj me vërtet më i miri tek ja po e shohim aty, fitoj duelin me Damon Stonin i cili në fakt është edhe më i miri së bashku me Donte Clarkun, 11 pik të Damon Stonin, ndërsa Donte Clark është ja pra statistikat e Drilon Hajrizit, ndërsa lojtari me numër 0 Donte Clark i Sigal Prishtinës i cili shpërtheu në atë serin fantastike me 7 pik resh dhe pjesën e pare përmbylli me 12 pik, 4 kërcime, 4 asistime, 1 top të vjedhur dhe 1 blokad fenomenal, aktualisht e ka indeksin më të lartë në parket. Donte Clark plus 20, Triloni ka plus 12, fenomenal, pra ju pa të thënë edhe në transmitimet e Superligës së Kosovës ku luan të Prishtina se Donte Clark është transferi më i qelluar deri tash tek Prishtinasit, lojtari i pozitave 2 dhe 3 alu fundor me karrierë në Turqi, Izrael dhe Hungari. Çdo gjë e gatshme për fillimin e pjesës së dytë të El Clasicos basketbolit kosovar. Vazhdimisht kamera jon, ja aty është edhe Avni Ponari. I Sigal, Unika Sigalit, kryetari Federatës së Basketbolit të Shqipërisë për ndryshe, së bashku me kryetarin e Federatës së Basketbolit Kosovës Arben Fetahun, shumë personalitete të basketbolit, figurat jetës publike, sonte këtu në Shanin Ushim fantastik, në konakun e basketbolit kosovar gjatë këtyre 5 ditve ishte një fest e vërtet e basketbolit. Falënderit Gjakovës, falënderit Vllaznimit, pol në sulm nga Gjordi Qimanga. ...38-35... rezultati betët ai i pjesës së parë, nuk ka pikë të shënuara në sulmin e parë të Trepqës, në fakt ishte pol në sulm. Mikajlo Kushiqi për Dardan Berishën i cili i shmangët, shkatur nga Vibra Hapa, rekord në Kroati Roko Mordov, referi. Ju shmangë Dardani atje presingut Mikajlo Kushiqit, e ngriti këmbën e qëndrime dhe shkatur nga Vibra Hapa, e umbi këte top. Dy topa të humbu në dhruës të basketbolit, një të
Chimangas, Paul Nusur dhe një i Dardanit, Gabim Rahapa. Dilloni, Kuzdan atje, Shahid Davis, Vedi i ty nëtëshëve, Davisit, Shahid Davisit dhe Absonit. E dali Devonte Absonit me faul. Edge. Opa, dhe topi kthehet në fushën e Trepçës, edhe një topi humbur, dy topa të humbur të Trepçës. Para mendoni gjatë krejt pjesës së parë, Trepça kishte vetëm 4 topa të humbur, ndërsa tash për më pak se 1 minutë 2 topa të humbur. Prishtina në pjesën e parë 6 topa të humbur, një të dytën, Davis lufton atje, e përmirëson Wilsonin dhe afro rezultatin në 38-37. Pikë të para të Wilsonit, i cili ka dhe 2 pikë, 2 kërcime, një asistim. Absen për Drilonin, i cili e shek koridorin dhe për tën. Asiston dhe për herë të dytë sonte, bashkunon në mënyrë fantastike atje me Absenin, i cili për herë të dytë. Këto asistimet e Drilonit i përmbyll me ngulitje për 14-37. Davis e byll atje koridorin Drilonin, mbrojtje mirë e Drilonit, Edge edhe 4 sekonda. Dardani nga një distancë madhe, mbimi ka Elet Mushiqin, barazon rezultatin, me të vërtet shumë po duhet me punu Dardani për me arë në pozit, për me gjujt. Këte herë e bën, Bimi Kajlet Mushiqin në qintat e fundit të sekundës dhe barazon rezultatin. 5 pikë të Dardanit. Faul në sulm i Drilon Hajrizit. Pasi e kishtë të rejshur për duar Fisnik Rugovën, tregon referi kryesor Tolga Edis, darbojt nga loja Bracy Davis në loj kënë Erion Kastrati. Shdo që e niveluar bete e madhe, reprize finalës së vjetë me adhuruës të basketbolit. Mikajlet Mushiqi si pull postale, si hije, si trokën gjitëse, nuk po e len me marë frym Dardanin, shikoni, me kontakte, me mirë po Dardani i shmangët atje, i kërkon dim atje Mikajlet Mushiqi, i këtë Dardani pas asaj treshe edhe këto 2 pik, 7 pik të Dardani, 5 eksprese për të rikëtyje përsin në plus 2 për Prishtinasit. Erioni, Drilloni dhe të Mushiqi atje nga trohën, janë afër njoni tjetrit, nuk është kjo pozit e duhur. Drilloni luan me shpin tani me Davisin. Uf, sa bukur e pa atje Erion Kastratin, edhe një asistim i Drillonit për 42-42. Bashkëpunimi tandemit reprezentues Kastrati Hajrizi. Nëse nuk gaboj, kjo është asistimi i treti Drilonit, po Wilson atje bitë të gjithë, kalët plus me faul nga Erion Kastrati. Derek Wilson për të rikyre përsin minimale, 42-44. Do të ketë edhe një quajtje të lirë. Derek Wilson pikët e ti të para nga loja. Derek Wilson 2 pik, 3 asistime dhe 2 kërcime. Ka dhe një top të vjedhur. Mirë gjuajtjeve të lira, 75% të efikasitetin ka Derek Wilson. E realizon për 3 pik e përsi, 3 pik të para të ti. Edge, bukur atje mbi të gjithë, blokohet nga Shahid Davis, Dardan Berisha.
e udheq sulmin për Derek Wilsonin, lëvizje mashtruese Wilsonit, pivoti i tij. Gabon atje. Enzer te top menqur atje, Trilion Hajrizi. Një karambol i vërtet, luft për çdo top, luft në çdo milimetër. Kur topi ishte duke dalë në aut, Triloni atje Gërceu dhe e goditi në këmbë Fisnik Rugovën për t'i dhënë sulmin Mitrovicasve. Përsëri 1-1, loje Trilonit me Davisin. Rollingi ti me tabel nuk ka shënim. Epson nga plani i dytë e ka pëtetot dhe dalët në mënyrë të palijuar nga Jonte Clark, apo jo të shopin. Po, Jonte Clark ka shkaktuar faull ndaj Epsonit, i cili kërceu në sul. Mirë po kemi edhe teknike. Kapiteni i skuadrës Vardrin Haxhiu për shkak të protestimit në bond rezervë, ku ndërshkua me teknike. Një gjuajtje e lire ekzekutuar nga Prishtinasit 42 me 46. E tani Riva e topi pas ati faullit të Clarkut. Kejpër se shë atje Trilonin. Gjuan me tabel nuk ati saksi këtë herë. Do të kthehet Eamon Stone në loj. I thot trajneri Bullic, ki kujdes aman me faulla, e të gjova këtu. Triloni më i larti në kërcim për sëri me dërtet. Një loj fantastike e ti kërcimi i 5-12 pik e u bët këtë top kundërsojnë nga Jonte Clark i cilin dhe për të. Shënimi nuk pranohet, lojtari me numër 0 Jonte Clark faull në sulm. Shofim, kërkojmë për sëritjen e këti rasti. Shofim se qka po dohë, është kë fauli 4 të Jonte Clarkut, edhe Stone i ka 4 faula, dy lojtarët kryesor të Prishtina, Clark dhe Stone. Ma efikasët nga 4 personale, Shirko bëhet gati për të inkuadruar në loj. Armset shkakton faull. Nga loja largohet Jonte Clark. 12 pik, 5 kërcime, 4 asistime, 2 topa të vjedhur. 20 indeksin me vërtet, një makinë e vërtet, Jonte Clark, njeri u kryesor sonte. Shkaktoi personalin e 4 parës. E pak minuta për Dardan Kapitin, pas një kohet të gjatë dhe pas një ndimit, kthehet Dardan Kapiti në loj. Shpresojmë që të jetë mirë, sepse i duhet Kosovës të ajtën, i duhen edhe Dardan Berisha, edhe Mujo Janjeva, edhe Erion Kastrati. Të shofim se që ka ndodhe aty. Gabim në hapa. Reagon Krati Hordov. Ishin gabimin në hapa, pranda edhe Sulmi Trepçes. Amin Hoti për her të parë gjithashtu së bashku me Kapitin në
lojë, në fakt kapiti doli nga loja dhe jala vendin Amin Hotit. Testim për 3 pik, Shimanga është kthyer në lojë dhe me një herë kërcen në sulm, realizon dhe afron rezultatin në 44 me 46. Shumë topa të humbur, shumë gabime në çerekun e tret, jo efikasitet i skuadrave si kurse jemi mësuar të shohim në pjesën e parë. 11 me 6 deri tash. Opala, Damon Stone me treshe, po treshe pas ka qenë, mu duk se ka shkelur vim, po jo, Damon Stone qendra e cila lansoj për 3 pik, e ka dorën shumë të putë, ju kopton edhe në fillim, Shimanga, jak den topin Bracy Davisit, Amin Hot, Capers, ka një pozit shumë e vështirë, tenton, nuk realizon, Stone, lufton me Shimangën dhe kur ty luftojnë i treti fiton e kjo është Armstead-i, topi në duar të ti, Hot dhe Armstead, blok i Stone-it, i cili dhe për tën atje, gabim në hapa, ishte i shtyrë. Time out ka kërkuar Adis Beqiragishi, edhe njëherë. Gabim në hapa, thot ishte i shtyrë treneri Bullish, mirë po, në shofim. Jo, kjo është ajo pozita pak më parë, kur Vici Mangën realizoi 3 pikshin. Diamond Stone, ishte kjo pika e 14 e ti, i ka dhe 2 kërcime dhe një asistim. Damon Stone, mirë po, tash figura kryesore tek Prishtina si të sonte me 12 pik, 5 kërcime, 4 asistime, 2 topa të vjedhure, një blokat, lexo kontributin e ti e s'ka fund, është Dante Clark, nënë tjetër, kusht tjetër, vetëse Trilion Hajrizi i vetmi të treqa i cili ka realizuar pik dy shifrore, me 12 pik, 5 kërcime, 3 asistime, një top të vjedhur, lojtari, kryesor, tek Trepqa, Trilion Hajrizi, ata që dalohon, Jordi Shimanga, me 8 pik e 7 kërcime, 7 pik i ka të Mushiqin, të gjithan nga pjesa e parë. 3 minuta e 20 sekunda, dere në fund të Qereku të tret, 44 me 49, 5 pike përsia më e lartë e Prishtinas dhe deri tash, Amin Hot. Shkon atje të përton për mrekulli bashkëpunon me Shimangën dhe e afron rezultatin në 46 me 49 pike të para të Amin Hotit, i cili hyri në lojë për herë të parë para 1 minuti e gjysmë për të zëvencuar Dardan Kapitin, i cili duajt i vetëm 46 sekonda. Amin Hot është pran Dardan Berishës, shumë largë ku i rinë Dardanit, i cili e shëzoj këte për të gjuajtur, me i po këtë herë ishte i pasak Amin Hot nga këndi atje lufton, preside Jordi Shimanga, undal në mënyrë të paliuar nga Dardan Berisha, i cili thët, po akadi kush që jem bjullbre këtë lojtar. Në vine gjuajtive të lira, Jordi Shimanga sonte ishte 6 her, dhe shënoj vetëm 2 gjuajtje të lira, sa e radhe është i sak, 7-3 nga penalit, për të afru rezultatin 47 me 49 ekranet duaja për një qast e pat atje dhe si mbrahën drejtorin e Trepqës njeri unë i cili në vitin 2005-2010 ishte pjesë e skuadrës si lojtar. Ata Berisha për Armsteadin, kryon hapsin atje Armsteadin. Nga ka luajtur me këmë, thot referi po, vendimi drejt Amin Hot edhe pse proteston, do të kemi rishikim të kësaj situatë,
nga referat Mordov dhe Tolga Edis, metrën të afron, shkoj me përsëritje. Pozitat ansore Damon Stone e vërtet po shkërqen si diamant sonte diamanti i ri i Prishtinasve Damon Stone përkthyer në gjuhën tonë të ëmbël shqipe i vjen diamant guri Erion Kastrati i vetmuar te to për 3 pik nuk shënon opa gabon Shirko atje e çmend trajneri Bullic shmendet me këtë gabim të Shirkos Kroati Bullic, dhe për Don Capers atje, nuk e prejk. Dhe Damon Stone. Edhe njëherë, dhe për kemi Capersit atje, për të afru rezultatin në 49-51 isha duke shikuar atë situatën mes të Armsteadit dhe Capersit si të shumë kështu që u të i kalua Mati Lashe topi për Shirkon jakten Dardanit Shimanga jo një me një topi del jashtë kërkoj nga Shirko që të depërton në brendi Dardani nuk u kuptuan atje Nevri Kosën Dardan Berisha që nuk e kuptoj Shirko minuti i fundit i qereku të tret finale fantastike sikur se gjithmon kur zhvillohet El Clasico i basketbolit Kosovar Capers kohët atje apo jo nuk që ka blokuar por ka gabuar Capers Hordov, Kroati atje ishte afër dhe thot se topi është për Prishtinën Wilson, Kranti, Kastrati, Triloni bën presing atje Stone edhe njëherë ka bën në hapa Pyt atje travel, hopat, shumë simpatik, e ngriti këmën kjo në NBA nështë nuk referohet, por në Evropë, në Kosovë po, edhe njerë ka bim në hapa nga Stone, 49-51, një vis topi, Erion Kastrati vetmuar në kënd atje, nuk po e shojnë Shimanga lufton me Stone-in, Triloni, mismatch, Armstead, dhe për tërë, i qënë duar të atje, Damon Stone nuk e prekë, se që i ka 4 faula, rezultati i para zotë në 51-51. Edhe 4 sekonda. Tenton për 3 pikë. Pazet e një çfarë drame në Shaninushi adhuros të basketbollit.
E ta shkojmë edhe me lojën shpërtyse, e kemi edhe një lojë të vogël shpërtyse, 3 minuta time out, po ju lëmë këtë lojë shpërtyse, nuk po foli ma shumë, për statistika dhe gjëra tjera, pak më vonë. Fitoj panelën e Kosovës, Kosovës tonë e cila të hajtën në Palatin e Sporteve dhe të rinis në Prishtinë, do të jetë Niko Qire e Irlandës për të fillu kampanjën para kualifikuese për botronin 2027. Natyrisht, edhe këtë duel, gara 19 do të transmitojnë direkt në Sportin në Art Motion. Do që e niveluar pra ja, edhe një dhurat nga Federata e Basketbollit Kosovës për këtë djalosh gjenerata të reja shpresa e vendit ton rinia jon shpresojmë të mbush palatin e sporteve dhe të rinis të ejtën të gjithë dardanët për 12 viganët e basketbollit kosovar të cilë deshën me Irlandezët për të nisur këtë kampanjë të para kualifikimeve për botror. Më të mirët e Trepqa me 12 pikë, 5 kërcime, 4 asistime dhe një top të vjedhur Trilion Hajrizi me nga 9 pikë Gjordi Qimanga dhe Capers, nërsa Diamond Stone apo Diamant Guri me përkëm Shqip dhe Prishtina i Port të Ardhurit me 16 pikë, 2 kërcime, një asistim, 12 pik, 5 kërcime, 4 asistime, 2 topa të vjedhur e një blokadi ka Dante Clark, dërsa Dardan Berisha me 8 pik, 2 kërcime dhe 2 asistime në mesin e me të mirë, ja tje për shofim 2 kryetarët e federatave të Shqipërisë dhe Kosovës, Amri Ponari dhe Arben Petau njëri pran tjetrit, shumë personalitete sonte dhe ka mbetur vetëm edhe 10 minuta. Trepqa apo Prishtina, Stone, tenton nuk realizon Qimanga e fiton këtë ton. Gjashëm ishte edhe edicionin e kaluar. 38 minuta shkuam kokë për kokë, dhere në serin finale, kur Trepqa u shkëput në fundë. Luftojnë atje Wilson dhe Hajrizi. Dhe Hajrizi mbi Wilsonin për pikën e ti të 14. Enis Gjerekun e 4. Erion Kastrati Fallin, 53 me 51. Pika e 14 e Brilionit është ajo pak më parë. Armstead football e ka Egin Shirko e tentimin e ti pa kërtyr pare shumë e ka shutin e shpejt përshka këtë saj gjuatje pa shkëputje 53-51 Davis, Capers, e të topin shpejt anër dhe Triloni, Binardani për 3 pik dhe time outin e Bulicit me një herë kërkon Bulic pasësaj miniserie prej 5-0 në 1 minut e 14 sekundat e para nuk është i lumtur me mënyrën se si ekzekutuan këto aksionet e para lojtarët e tij. Gjashëm ishte edhe në çerekun e dytë adhurues të basketbollit, ju kujto Trepqa ishte në epërsi maksimale prej 9 pikëve 24 me 15.
Emo pas nisi ajo seria prej 11-0 e Sigal Prishtinës, gjatë të cilës Donte Clark shënoi 7 pikë të tij, resht 2-2 pikësha dhe atreshe, duke e rikthyer minusin prej 9 pikëve në plus 2 pikë. Dhe me vërtet atmosferë e ndezur në Shanin Ushi. Të dyja palët, edhe Turcida, edhe Flisat janë prezent në palestër dhe po shfaqin spektakël edhe në tribuna. 17.5 kërcime, 4 asistime, figura kryesore e Trepçës. Adis Beshiragishi kërkon pressing atje nga lojtarët e tij. Davis për Drilonin, Stone dhe për tonë atje. Stone i pandalshëm, i pandalshëm me vërtet fuqi dominuese kur po hyn brana. 18 pikë të Stone-it. Deri tash po arsyeton angazhimin e tij. Drilonin përsëri me Wilsonin, luft e ti. Stone është pranë atje, Erion Kastrati vetmuar për treshe, e huq krejt mirë, po e gjështë atje, drejt dhe në duart të Shahid Davisit. Pauli Erion Kastratit. Pelzjet e gjashme, pelzjet e tre, tri pike përsi për Trepçën. Erioni largohet në loj, rikthehet Mushiqi. 7 minuta e 57 deri në fund të finales së Kupës së Kosovës. E niveluar nga sekondi par deri tash. Davis atje kërkon pranimin e koshit. Gjuajtje të lira, thot atje referi kryesor Tolga, ishte topi duke shkuar lartë, nuk bëhet fjallë për 2 pikë, e pat në gjërim të përsëritur, do t'jenë gjuajtje të lira për Shahid Davisin, i cili realizon tentimin e ti të parë. Shahid Davis për pikën e ti të qashtë, bave 4 kërcime, 2 asistime dhe 2 blokada. Davis realizon të gjuajtje të lira për të afru rezultatin, 56 me 55. Shimanga dhe Stone luftojnë atje. Stone i ngrit duart për mos të shkaktuar faul. Dhe treshe e Egjit. Dhe tani treshet e Trepçës janë ato që po e bojnë dalimin. 59 me 55, por shkëputën në rezultat për mes treshëve lojtarët e Trepçës. Davis për balle ka Drilon Hajrizin dhe për tonë atje. Armstead mbi të gjithë gjuan, nuk realizon. Shimanga tenton me vjedh topin Dardani atje nga Kepërsi, nuk arrin. Tmushiq do të rikthehet Clark në loj. Kepërs për Tmushiqin. Mushiq e vren koridorin, ja pason topin pak më fuqishëm Shimangës, i cili thot pse s'ma gjujtë nalt, e priti topin lart nga Mushiqi, topi umbur nga Mushiqi. Clark kthehet në loj, lojtari me indeksin më të mirë të Sigal Prishtina, Donte Clark. Këto dy treshet Drilonit dhe së fundit të Egjit e shkëputën Trepçën për sëri në 4 pike përsi. Davis për Stone-in, i cili bombardon edhe një herë për 3 pike. 100% efikas për treshe, maj mirë se lojtarët fundor Damon Stone. 21 pike të ti. Dhe tani ai përgjigjet për të afru rezultatin
në minimum, Drilloni tenton, nuk realizon. Topi. Topi do të jetë për Trepçën, sepse Dante Clark pas ka luajtur kur ishte jashtë vijës, pas ka luajtur me top, jashtë ku e pas ka prek topin, e rikthejmë vendimin e parë, në referët, Mushiqi i vetmuar atje, Clark i ka 4 personale, edhe Stone i ka 4 personale, 2 lojtarët kryesor të Prishtinasve, e që atje realizon për 61-58, Pas minuta e 48 deri në fund të ndeshjes. Arse për ballë ka Egji, Clark e pranon topin pranë tij. Racy Davis shkon. Paul në sulm. Çmendët atje Damon Stone. Fiton edhe teknike. Realizon quajtjen Drilon Hajrizi. Rezultati isha duke shikuar, Stonu ndërshkua dhe me teknike për shkak se goditja atje Karigën dhe Brojcën si pasoje nervozizmit. Dhe tani treshen nga Bracy Davis për 65-58. Mendët atje Jakša Vulić. Nuk e pash arsyem se reagoj trajneri Jakša Vulić. Pretenduar ndoshta që ishte faul në sulm aty apo në... Po, ka pretenduar se ishte faul në sulm në Clarkun aty para atij pasimit dhe asistimit të cilin e bëri Hajrizi për treshën e Bracy Davisit në bazë të mimikave dhe fjalëve të cilat i shqiptoi Vulić. Nuk pajtohet me këte. Ja për këte ndërshkua me teknike Stone. Pas largimit me 5 gabime personale e faullit në sulm. Teknike edhe për trenerin Jakša Vulić për shkak të reagimit të ti parës të referve, vendimit të referve. Po shqytëson këte Drilon Hajrizi për 66-58 e përsia më e lartë e Trepçës prej 8 pikve, 5 minuta e gjysmë dere në fund, pra shumë shpejt e pat prej 59-58, një seri prej 7-0 e Trepçës, e cila
një shkëputi në 8 pike përsi. Shahin Davis lufton atje me Mikajlet Mushicin. E do të jetë këtë kosh foul. Lojtari me numar 32, Gjordi Qimanga pas ka shkaktuar foul. O, e godet atje Shahin Davisin, i cili e afroj rezultatin në 66-60, do të ketë edhe një gjuajtje të lirë. Shahin Davis apo pa para se të prekte topin në rreth andaj edhe i anullua topin dhe trepqës 66 me 60 vetën me 9 pikë të realizuara 4 kërcime, 3 asistime dhe 2 topa të vjedhur Shahin Davis i cilje vjedh të top ndërsul një shpejt për Donte Clarkun Dardan Berisha për Armstedin, Dardani mbetet i vetmuar nga një pozitë e vështirë, Quan nuk realizon e pekoja atje e ngriti dorën Mikajlet Mushiqi dhe pse u vonua, mbetet 66 me 60, Donte Clark i ka 4 personale, qytetari kryesor i Prishtinës Diamond Stone, nga loja për shkak të 5 personaleve 68 me 60 tani edhe 4 minuta deri në fund plus 8 për Trepçën Armstead e shpëton të top Dardan Berisha dhe Armstead deporton pranë Qimangës për të zbut disavantajin në 68 me 62 edhe 3 minuta e 45 deri në fund deri në fund 14 sekonda për sulmin e Mitrovicasve kërkojnë atje referat referi nga Kroacia Rako Hordov vjen për sëri vretja për ofendime dhe sharje dhe fërton deri në fund atje pran Clarkut dhe realizon për 70 me 62 Armstead shumë statik janë lojtarët e Prishtinës Davis atje lufton mirë po mbrojtje e mire drilonit vendosët mirë nuk patin din nga bashkëlojtarët tjerë Clark për presion atje nda i darë në lejgjit i cili e din se si ka ufa për kunder 4 personaleve Clark shkon deri në fund dhe blokon atje jateron ejgjit 9 sekunda unë e vrikos atje Donte Clark me bashkëlojtarët e ti që nuk e ndihmuan në mbylljen e deportimit të darë në lejgjit dhe skafaj me dëvërtit Donte Clark sonte është lojtari me indeksin më të lartë të Sigal Prishtina pavarësisht prej 21 pikve të Diamond Stone-it Donte Clark ishte shumë i dobishëm për skuadër qoftë në mbrojtja apo sulm Darnë Legj gana tjetër u aktivizua në pjesën e dy dhe tani u bë lojtari i tret tek Trepça me pik bishifrore me 19 pik dhe 2 peshe të kërcimeve dhe asistimeve më i mirë është Drilon Hajrizi me double-double tashmë Gjordi Qimanga
11 pike, 13 kërcime i ka Chimanga, nërsa 12 pike i ka shtuar dhe 5 asistimi i ka Darnelesh. Pran pike dy shifrore, janë edhe Tmushiqe dhe Capers, Capers 9 pike, edhe Tmushiqe 7, e Sigan Prishtina, vetëm dyshja Amerikanve, Stone me 21 dhe Clark 12, Davis i ka 9, Dardani me ato 8 pike të pjesës së parë. Pak se 3 minuta loj. Tracy Davis. Shirko shkaktoj faulla tjenda i Tracy Davisit. Faulli dyti Henrik Shirkos, i dyti edhe i Prishtinës. 4 faulla i ka Trepqa në këte qerek. Që shumë shpejt atje e pranon dopin Gjuan mirë, po nuk realizon kërcimi Clarkut, kërcimi ti 6, kërkon që Dardani të shko në anën tjetër, kërkon të ti pastrohet hapsinat. Bukur atje Dardani me Davisin, i cilin dalet në mënyrë të balejuar. Nga Drilon Hajrizi, pick and roll fantastik mes të Dardani dhe Davisit. Dhe të rua Drilloni që ta dalë nga mënyrë të paljuar dhe shpalli i 4 i Drillon Hajrizit, vejtari i 2 pas Chimangës me 4 personale, tek Trepqa, në pak jo e ka, edhe Mikajlet Mushiqi ka 4 personale, pra 3 lojtarni nga 4 personale të Trepqa. Të gjithë janë të peshës startueset, Mushiqi, Hajrizi dhe Chimanga. 70-64 afrohet rezultatin në 6 pik, kur kanë vetur edhe 2 minuta e 22 sekonda, Arnset e vjedhë të top, dhe në mënyrë rutinore atje me përbojnë e ti, e pretë kërkun kontaktin me Mushiqi, një cili ka 4 personale dhe nuk rezikon, e afro rezultatin. 70-66. Njëherë, ajo treqa parës e Tracy Davisit në asistimin e Drilon Hajrizit, kur trajneri Vullis pretendoj se ishte fall në sul dhe undërshkua me teknike. Tërsa, kjo ishte loja 2 plus 1 e Shahit Davisit. Ka që ka për t'ju thënë Adis Beqiragici, cili kërkoj time out, edhe pse i ka 4 pik e përsi Trepqa, pati një rënje në këto 45 sekundat e fundit, një miniseri prej 4-0, ja dhe drejtori i programit informativ në Klan Kosova, Gazmen Cylla, me Yll Zekën, drejtorin e prokurimit në Art Motion, adresën e vërtet të basketbolit në vendin ton. Drama Arena Maksimumi në dhuros të basketbolit. 2 minuta e 18 sekunda, deri në fund të El Klasikos të basketbolit kosovar në finalet të Kupës Kosovës 2024. Repriza edicionit të kaluar, Trepqa Prishtina, vitin e kaluar fitoj Trepqa, 2-1 në finale, kërkojnë gabim në hapa, Tmushiqi, a do të barazoj Trepqa në finale 2-2 apo Prishtina, do të fitoj finalin e 3 të kupës ndaj Trepqës, betë të shihet. Chimanga, lufton me Armstedin, topi shkon në anën tjetër të Tmushiqi, edhe mbrojtje e fuqishme, shikoni Shirkon me sa vetë mohim atje, me qëfar dëshire luan mbrojtje, të dyja skuadrat e japin maksimumin. A që besa dhe tifozirit. Deri tash për mashallah. 1 minute 45 sekunda deri në fund të finalës së madhe 2024. Dardan Berisha me treshe. 70-69.
Janë sonë Dardani në stilin e ti në momentet vendimtare. Po jemi në 90 sekundat e fundit. Drama si kurse edicionin e kaluar. Vetëm një pike për si. Capers, Edge, lëvizje mashtruese, depërton deri në fund, Clark e pengon, lufton atje, Shirko, luftohet për top, Qimanga e merë këtë top, Dardan Berisha, shkakton faul, thot atje, po çka me bo tjetër, Dardani, kur nuk syet për top, do të kthehet në loj Erion Kastrati, proteston atje të Mushiqit e Adisi, Adisi i bërtet Mushiqit, nuk lën, mos disiplin Adisi, pa varsish kush je, i dhrot atje që të Mushiqit nuk e mbrojti Dardanin, dhe që Dardani shënoj treshën bite, 70 sekundat e fundit, adhuros të basketbolit. Shirko shka këtë fall. Falli ishte jashtë, është falli treti Shirkos, personalja treti Shirkos, falli 4 i Prishtinasve, që ka përcu bonusin, një pike përsi për Trepçën, 1:09 dere në fund, Kastrati do të rivën topin, Erioni e rivën topin kujt, pressing i madhë, Dardani e mbyll koridorin, Capers për Qimangën, lufton Shirko, edhe 8 sekundat, 7, brojtje e fuqishme, Capers depërton atje, Qimanga e përmirëson, nuk realizon, 14 sekundat e fundit, 14 sekundat e reja, kemi hynë në sekundat e fundit, 50 dherën fund, shmendët Vulliqin që po lejojnë kërcime në sunë lojtarët e ti, tentim për 3 pike, Quan nuk realizon dhe orë se situatën e spastron, drama arin maksimumin, shpar finale, 70-69, Trepça po Prishtina, 14 sekunda për sunë, Clark, loj për infarkt, ata që e kanë zemrën e dopë mos në shikojnë, 70-69, Dardani, Eivis, topin anën e kundër, shkon atje, Edge merë topin, Pauli, Shirkos, 14 presje, 5 sekunda, deri në fund të ndeshjes, do të jenë dy gjuajtje të lira për Darnell Edge-in, Dardani dhe Shirko ishin aty afër, drimi lojtarve, Bracy Davis do të inkuadrot në lojt, Qimanga largot nga loja, drama rinë maksimumin të gjithja në këmë. Darnell Edge, nga via gjuajtjeve të lira, e hush tentimin e parë. Gzim të Prishtinasit, dëshprim të Mitrovicasit. Trepça ka një pike përsi. Qka s'kemi po krejtësonte? Pa. Qfar drame, qfar finale, qfar nate, qfar jave në Gjakovë. Edge, realizon. Time out, kërkon treneri Jakša Vulić i Prishtinës. 14 presje 5 sekunda, deri në fund të ndeshjes. A do të kemi vazhdime, adhuros të basketbolit në këte ëmbëlsirë fantastike basketbolistike. Edhe njëherë, Darnell Edge, ishte kjo ajo tresha e Edge-it. Time out-in e pas ka kërkuar Adis Beqiragiqi. Time out-in e ka kërkuar skuadra
e sigal Prishtinës. Në fakt, në pyetje ishte vendimi i trajnerit Bullit që topin të arrivojnë nga via në pjesën e Trepçës. Të gjithë janë në këmbë. Të shohim se çka është këtu diskutabile. Që është e qartë, ishin duke kontrolluar kohën, 14 presje 5 sekonda, deri në fund. Armstead, drama rin maksimumi, 2 pike përsi për Trepçën, Davis për Armsteadin, a do të shkojnë me treshe për të fitu lojën, apo me dyshe deri në fund për të barazu, Davis, Lark me treshe, nuk realizon, dhe Trepça e fiton kupën e 3-3. Përshëndetin atje trajnerët Beqir Agiqi dhe Bullish. Çfar drame, 71-69 është rezultati final i ndeshjes. Tentim për 3 pikë në qastet e fundit. Nuk u shënua. Armsteadi tentoi në fakt të deporton dhe nuk arriti të realizon. Në brendi e ktheu topin te Clarku, nuk arriti që të shënoj treshe dhe dueli përmbyllet me fitoren e Trepçës, e cila për herë të tretë është e fiton kupën e Kosovës, e bën hat-trick, është kjo kupa e 7 dhe barazon rezultatin në finalet të kupave me Sigal Prishtinën. Prishtina në vite 2005-2010, dërsa Trepça 2023 dhe 2024, për ty e reshtën poshtë Sigal Prishtinën në finale, pas dramave dhe El Clasicove, jashtëzakonisht interesant, ja aty edhe Damon Stone, transferi ri për shëndetet me lojtarët e Trepçës, 21 pik dhe 2 kërcime të ti. Në anën tjetër, lojtari pa dyshim më i mirë të Trepça, edhe njëherë Trilion Hajrizi, 19 pik, 5 kërcime dhe 5 asistime. Edhe pse në fakt indeksin më të lartë e paska Jordi Chimanga me double-double, 11 pike, 15 kërcime. Me gjithë atë, si pas mendimi tim, epitetin MVP-s me tërtet e meriton Driloni për herë të 3-3, sepse ishte vendimtar dhe ishte ajo lokomotiv e Trepçës në qastet vendimtare kur skuadra ndalej. Si të qoftë, të shohim pra betet të shihet. Së shpeti do të kemi këtu edhe intervistat e Ulpiana Emrës me akterët e kësaj ndeshje. Jemi të gatshëm për intervist. Perisa po bëhet gati edhe vina për fituesit. Pra t'ju rikujtoj se pas këti spektakli në Shanin Ushi të Gjakovës Adhuros të basketbolit, një javë fenomenale, me të vërtet ishte knaci të ishim në Gjakovë, ku klubi basketbolistik Vllaznimi edhe një herë tregoj mik pritjen dhe Niko Qirlëkun e vetë, në mënyrën më të mirë të mundur e organizoj këte
gjarje të kupës së Kosovës, të cilën për herë të tretë rast e fitoi Trepça, duke mposhtur për herë të dytë rast Sigal Prishtinën dhe fitoi kupën e 7. Pra Ulpiana është atje me trajnerin Adis Beçiragishin, ja japim fjalën Ulpianës. Atëherë jam këtu me kryetrajnerin e skuadrës së Trepçës, Adis Beçiragishin, të cilin do ta pyes rreth rëndësisë së kësaj fitore dhe gëzimit e më pas edhe për rrjedhën e ndeshjes. Coach, a real final we saw today. A hard win, but a win is a win in the end. How are you feeling? As you say, exactly like a final game supposed to be. Unfortunately for both sides, with too many mistakes. We can speak about the game or blah blah, but it doesn't matter. As you say, the most important thing that these beautiful people are very happy. My players make them happy. I would like to thanks to my players, and we are hoping that we will continue like that. Coach, what do you think that decided this game? What was the key of the game? I believe, if you ask me tactically right now, we had controlling the game all the times, and unfortunately, instead when we going up by 8 points, we always make some mistakes, but always, and we couldn't. I think we played better. Let's let this side. They always tried to catch us, and on the end they got money shot, and they didn't use it. But I think we are a little bit better right now. We are just a little bit better. Thank you very much. Congrats for the trophy, and good luck in the games. Atëherë ishim me kryetrajnerin e skuadrës së Trepçës, Adis Beçiragishi, i cili tha që po e përmbledhi shumë shkurt, dihet shumë i gëzuar për faktin që e fituan para gjithë këtij publiku dhe janë njerëz shumë të lumtur, ndërsa tha që ndeshjen e vendosi fakti që ata janë më të mirë aktualisht se skuadra e Prishtinës, vetëm e potencoj që janë vetëm pak më të mirë se sa skuadra e Prishtinës dhe gjatë gjithë kohës ata ishin në kontrol të ndeshjes dhe i bën disa gabime si gjithë një, por që se fitoria erdhi. Ta një afër me e do tjetë edhe Trilion Arizi. Trilion, urime një tjetër trofej fituar, si po ndihesh, kupën zakonisht e keni po më t'jujen me ju thonë, e treta rada të. U bo rutin, shumë i gëzum, i emocionum shumë. Shumë i gëzumi, emocionu për të këta njerës, për këta në këtë gëzim që pjam japëm, me të vërtit, jam shumë i lumtur që sa do pak, pja është paguina me këto suksese, kështu që kësha me i përgëzu gjithë në tartë, partitarë të mi cilët me të vërtit luftun deri minutat e fundit. Jam shumë i gëzumi edhe për këtë titull, që shka për fundan sat, kampionat e është i gjatë, shpesaj që kështu kemi me vazhdu. Kemi me vazhdu me të njëtë rritën të punës, të ojës edhe e fund do me thonë ato që jenë atë e kërku që sa vjetë me Ari. Sa ishte e vështirë kjo lojë sot, si do mos pas gjithë këti turneu, një Prishtinë e cila ju hasët gogja në vështërësi? Është normal, lojë me Prishtinë njënë lojë të ma me emocione, edhe dy bërë do me thonë njënë rivalitetet mëqme, është lojë rasishtirë të klasiko kosovare, kështu që me të vërtit përmëse dhe Prishtinën për lojen, kanë lujtë shumë mirë, kanë një angazhu maksimalisht, përja që ne e dashtë të fiturën pak ma shumë dhe arre të me fitu, kështu që ja ura i këtë një trevicës këtë kukë Kosovës. Hajtë njëre, Trilione dhe urime dhe njerë, hajtë suksese! Basketbolit, dëgjuam se qka deklaruan Adis Beçiragishi dhe Drilon Arizi dhe tash e kemi edhe Mikaelet Mushiqin me Ulpianën. E qesim lidhjen, me njerë ja kalojmë linjen Ulpianës. Atër jam këtu edhe me Mikaelet Mushiqin, i cili të regojnë një lojmë jaftë të mirë dhe sunde. Mikaele, now you are one of the icons of Trepça and one of the favorite persons there in Mitrovica. How it feels winning for Mitrovica this trophy? First of all, I think I must say that this is very emotional for all of us here. As you see, a lot of people from Mitrovica came to support us. We dedicate this win first of all for them, because during the whole season they are supporting us every single game, no matter who is opponent. Second of all, we knew that this game is going to be tough. Pristina is a very experienced team.
a lot of good individual players and like a very good coach also. But I can say that we gave our maximum and thanks God we won the game. Mikaela, one thing that everybody is discussing lately is your defense against Dardan Berisha. And how hard is that? Also today, you gave more than 100% to stop him. How hard it is, and now I think you knew him. I mean, Dardan knows that I respect him so much. He's the best player in Kosovo for sure, ever. But I must say that it's not easy to guard him because when he's in his mood, you cannot do nothing. But as every single game, I try to put as more tough shots that he can take every single time. So that's my job. I think tonight I did it most of the times good, but in second half I gave him some open shots that he used very well. So what to say? Thanks, Mitrovic Safar again. It was very beautiful atmosphere, and we're gonna celebrate tonight. Thank you very much, and congrats for the win. Atër, linja një adërzoj tani kolegu të Magon Femiu, të ishim bashkë me intervistat. Dhe tani organizatorët, antari i kryesis KB Vllaznimit Jeton Bakalli, nga Arben Fetahu, i ndahet mirënjohja dhe shpërblimi për një organizim të mrekullueshëm, fantastik, një punë shkëlqyeshme e bërë nga klubi basketbolistik Vllaznimi. Prap nuk kemi pamje në ekranin ton. Si do qoftë, tani mund të komentojme dhe në këte mënyrë, Dardan Berisha, kapiteni skuadra e Prishtinës. Regjia do të më përcjell mu, sepse unë tashmë ekran pamje nuk kam. Skuadra e Prishtinës. Wilson, Rugova, Davis, Berisha, Shirko, Clark, Armstead, Demi, Jupi, Anjeva, Stone, Istrefi, me trajneri Vullic, ndimësit Sulimani dhe Rashicën, dhe stafin për cilës. Dekorohen me medaljet e argjenta nga Teuta Abdullahu, antarja e bordit të Federatës e Basketbolit dhe Ljart Hoxha. Dhe tani skuadra e Trepqës fituese e Kupës Kosovës 2024 do të dahën medaljet të shopim nga kush, nga kryetari Federatës e Basketbolit të Kosovës. Valdrin Hajiu, kapiteni. Kevin Bracy Davis, pastaj Darnell Edge, Mikaelet Mushiqi, Trilion Hajrizi, Jordi Chimanga, Kevin Kappers, Amin Hot, Erion Kastrati, edhe pse nuk po shkojnë me këtë renditje se si po i lezën spikeri dyrtar, Erion Kastrati, Amin Hoti, jetani është Chimanga dhe Dardan Kapiti, brenga e udhëhecve të përfaqësuese së Kosovës është nëse Dardan Kapiti do të jetë i gatshëm. E shtimi për trofeën e fituar, Petrit Zeqiri, ndimësi Ibrahim Veseli dhe natyrisht Adis Besiragishi me trofeun e tij të gjashtë në Kosovë.
një trofe me pen, 4 trofe me yllin, dhe trofeu i parë me Trepçën. MVP i finalës për herë të tretë është Trilon Hajrizi. Tash edhe pse ka indeksin më të vogël, 17 se sa Gjordi Shimanga 19, megjithatë kontributi i Trilonit me 19 pikë, 5 kërcime, 5 asistime dhe ajo loja konstante i e titullin e MVP-s apo lojtarit më të dobishëm për herë të tretë rreshtë. E ta ndëgjojmë intonimin e hymnit të Republikës së Kosovës. Tani kryetari i Federatës së Basketbollit të Kosovës Arben Fetahu do t'i dhuroj kapitenit të Trepçës Bardrin Haxhiut trofeun e Kupës së Kosovës të tretin rresht. Një fotografi për mbamendje. Bardrini e futë kupën dhe kjo është kupa e 3-3 fituesit e kupës së Kosovës 2024. Klubi basketbolistik Trepça për herë të 7 në histori të basketbolit të pavarur kosovar e fiton këtë trofe për herë të 3-3 adhuruës të basketbolit nga Una Gonfemiu. Ne emën të Ulpian Emrës, Lirim Pecit dhe ekipit realizues të Oksigjenit i cili bëri punë të mrekullueshme gjatë kësaj jave, natyrisht duke i falenderuar edhe kolegët e Kujtesa Sport për punën e bërë në ditën e parë dhe atë gjysmë finale dhe finalen e ligës parë të Enton. Po e përmbyllim këtë transmetim me fituesit e ri, Bora, Liga e parë, Bashkimi të Femrat dhe Trepça të Meshkujt. Janë fituesit e Kupës së Kosovës 2024. Ne mund të gjithne ju lojmë me këto pamje, ju falënderit për vëmendje dhe të entën ga ora 19:00 me 22 shkurt në palatin e sporteve dhe të rinis. Ja dhe qmimi jartë moshën fani para se ta përbylli. Mirëzajmi për Shimangën MVP-në si pas artë moshën për shkak të ati indeksit të cilin e pati. Ja, edhe shmimi MVP-s nga Art Motion adhuruës të basketbolit. Me këte pra po e përmbyllim takimin, po e lëm për të ajtën Kosova, Irlanda, të gjithë në palestrën e sporteve dhe të rinis në Prishtin për t'i përkrahur dardanët tanë 12 biganët e basketbolit kosovar kundër irlandezve. Natën e mirë dhe mirë beqi.